Kuyuya mı ismin? Ah, Cirofa Aster. Yemin ederim Cirofa Aster ha. Ben dinlene Enver Hoca's. Ben niyeli mi kılıyorsun? Ben gurit mi kadem? Gurit mi kılıyorsun? Tu jemini pjatin e Gjirokastrës. Tregu i Gjirokastrë, tregu i qendror, me artizanate edhe të ndryshme. Ismet? Gjirokastrë tregu është. Po? Ollë ma shumë mërë? Shumë mërë dhe shumë në posë, tjë është në folë. Просто не на уровне ты тут не экспозит. Ti shkon gjalla me tia. Unë kisha atë në tjetë kofinë. Qërë këtë? Në për gjalla me tia. Po jo, me po. Ata... O! A të mos njëna? Një! Që ka? A të mos njëri një mërë? Ha? A të mos njëri një mërë? A u! Po si jo? Një! A të të ka formë shpia muzeje në Rojgjës. Ma ma, e betër e sa të mos. Pa të ka dhe tjeder. A të shkume, a të bërë më një fërë shpia. E dhe pa të rëmë pas. Ale bu mai fost destul să am aici. Tu poți să familie. Ama, a de vieți, dar ama. Prit, prit. A vezi că apoi va, pentru că apoi fost în ce. Dhoma pritjes. Zmet dhoma pritjes. Antik.
shikimin nga dritoria shpisën në Hoxhës. Po me nga qyteti. Në këtë dhomë, lindje në Verhoxha. Po jemi në shtëpinë në Verhoxha, pikërisht në vendin ku lindje, në dhomin ku lindje, dhe në djepin ku u prokond në Verhoxha. Po. Lavdi e në Verhoxha dhe të gjithë atyne që kanë dhënë për të komën shqiptarë. Ja, pra, këtu jemi në plazhin e Sarandës së bukur. Pak, jemi dalë, këtë mëngjes, me shiu freskin. Edhe me po, qytetin e bukur të Sarandës në prak të fesë së 28 nëndorit. Oj, po ashtu i fjellët.
Mashallah. Porku. I vareza dëshmorëve. I vareza dëshmorëve të liris. Të luftës nasionale shqiptare. Ku jemi tash? Ula ali pash të Pelenës, përshkojmë të kaloj ali pash të Pelenës. Jena në Botren. Jemi në Botren. Po. Jemi të kalu për të lumit atje në tek kaloj ali pash të Pelenës. Dhe të qëndrojmë pak atë, dhe të bërë një vizit e pas e dhe të prejme. Kjo është dhe varë, një varë këtë thjeshtë, shumë klasike, shumë e mirë, të rejse, pa shumë vizitorë. A një shmet? A që e mirë. Po kalujmë, a? Mirë të këtë mirë. Të se që edhe në tharë, në ditë në rejim të kamë e një. Tash jemi në kalon ali pas të Pelenës në brendinë e saj. Këto janë frëngjit, të cilat ishin për të mbrojtur, kalon nga brenda. Shmet, shka është kja në kula? Jo, për kja në vrejtimi, në po kulë banimi. A, kulë vrejtimi? E Ali Poshës?
Kulturetimi kaka. Kulturetimi. Kën bedena? Ha? Bedena, bedena. A bedena, ha, bedena. Po. Po një dhe më lartë në kullë, kullë vërituse. Më në dritën. Më në madhë të. Më në madhë të. Më në madhë të. Më në madhë të. Ja, dhe shka një ka udo. Që që këtë aja? Isu dhe Karfuzi. Isu dhe Karfuzi, da? Isa Greke. Isa Greke, isu dhe Karfuzi. Mandej nga una e lorë. Nus rindi. Ta që jemi duke levidur me... Me morgën paskohore. Morgën... E lakë do? Huh? E lakë. Saronda. Saronda Northern.
Jeg ved, at jeg bare skal sende ud, så kan jeg bare spire flot. Privat et muligt. Så er der bra, at hun er til det, som er der. Muzeu historik i Shmaj Simoni që është pollë pavarësia në vitin 1912, 28 nëndorë. Urimet i të flamurit. Muzeu Kombëtar. Muzeu Kombëtar. I pavarësis. I pavarësis. Sot ditë feste kombëtare. Thank you.